Shku, ke shtu shku numër me ta, po nuk po ta mundësi, po ke shtu me do punë, me do sanë nga Prishtina. Sinqerisht, ta ke shku Simon më? Po, më pse jo. Edhe fol. Në Vatikan jam konja 2-3 herë, pse mos më shku edhe në Mekë. Shka mendon për të deklaruar, ta kena poshtë një prift RTD, si ka thonë muslimanët janë më të mirë se jo. Katolikë se folën, domethënë 5 herë në ditë na folmi vetëm një herë. Çka mendon për atë deklaratë? A mendon ti për çfarë fol më apo çfarë janë më të mirë? Po jo, janë më të mirë muslimanët, domethënë se katolikë se ata folën 5 herë në ditë, ju folni vetëm një herë në javë çka në kish. Unë 6 herë fal, natën nuk na më njëri. Po çka mendon për? A jem na më të mirë se jo? Është ja shumë mirë ja dy parti na të mirë na shkëlqejmë, të bëj dritën pa shozot. Cila mantra, cila fe? Tash po mantra. Po. Ja, Islami është mantra. Feja Islam është në modë. Qëra Juli, mësë... Vazhdo, për jullin gjë. Ja, se... Këna mizë gëtë minuta. Që kë shpesh herë ka thonë një kështu e ku. Edhe unë sahar... 8 sekundë, 8 minuta. Që kurone... Sahar jam... Se këtu ku ishtë ditë, dhe më katolik të në ishtim me kusë kurone. Unë e kam... Mu më kanë dhonë, më kanë dhonë një huqë i Tiranë, se kam e kam dhërat në Kurane. Ashtë libër i shaj, burë. Ha? Ashtë libër i shaj. Po, mërë, nuk e një. Po pa tjetër që janë kulturë më burë, sepse fet kanë lidhje shpirtërore, kulturale, artistike, e kështu me radhë. Pa vërsi gjonave tjera, se kanë edhe gabimet e veta, po fet janë kulturë më burë, kush beso, ne duhet me besu i qik më tepër, se ne zbesojnë shumë. Zbesojnë me vërtetë. Ja, me besu pak më tepër. Po si mune në e bëqeset të ma unë është... Janë njerëzit që frigohen. Nuk i pendon. Prej mos dijes, frigohen, atër bojnë panike i rrisin problemet. Na, merë qëllë njëri, pak ma... Që shpër i shkujnë skeqët, Simon? Mirë, punojmë kajfije, mirë bëllë. Jeni shumë sukseshëm në... Ma sukseshëm për momentin, kësë? Shumë, s'pedi, po, na këshyur, na levdoj, na shkujnë, në shkujnë, në shkujnë, në shkujnë, shumë mirë, po. Juli tha i kom po, a thoa dhe maherat Juli që i ke po, që herë pasirë. Po, i kam po. me Juli na njemi pi prej kërë na kuan televizion bashkë, në atë ko prej atjerë, për ndryshë atër më u kuan një ko që... Kera ko, po, dhe sot pashë, polici veshëm. Në erë në altë, policia tha, u Simoni, në arë më të këtë. Masa i thash, vazhdo se ka ka Simoni atë u gjiru në i gjo, vazhdo. Më kujtohës. Se ka di që në erë atë u gjiru. Na i thojmë Sabraçaj. Për ndryshë, unë, bolo, se nuk e njefra makinin e këtina, se tash, masa jeti prezent, jam të dosht, jam të i thonë makin, për me kuptu edhe këta, se për ndryshë, dhe kërë. Simon, si tos pak në anole. Se, kesh skeptikur e në fillet? Si ti me bo mi qumë verë, më zvet për ne buke. O da, këthemi në vështri. Në vështri këthemi. Me ija me dole verë. Në vështri këthemi. Më do këtë për qëtë të bo. Se nuk e djef shamakinu, nuk e djef shamakinu akuj në është. Në më mirë da kishë në luat të policisë. Këtër me falinjoni? Në? Më bagat del, falinjoni bu. Jo. Ajo, disa polisë për para, ata ta këshin në lu. Lëgjan dhe dhe, ku flutë Krishti, më njërë që ujë, zotë dhe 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 për të për të për të për të për të për shumë të dhe të dhe të dhe të në tila rase jo është për bleshë. Simon, hajde. Kur jemi të humori kë në Kosovë dhe Shqipëri, pjesa ma shtira është kur ki humorista musafer, sepse nuk shkelqejnë, nuk dele misioni bukur. Na këtë kontributin shka kena na japim në prodhim tonin me dalë bukur, jo në prodhim tonin. E di, këndo shkuim, dalim kesh. Kam qenë edhe vetë pjesë e portokallisë, edhe shpesher, dhe më vonë, më kanë shku edhe në erva tekste. Në kanë portokallisë? Po, dhe. Jo e bedi. Hej, shumë është bëmë marë me Kosovar, Jullë, apaj të ushë. Dhe më vonë Kosovarin gjithmonë e kanë qitë si budar. Ja, së shumë. Kosova ka njerëz më aq të mbura, vetëm. Çe Ramush Aradine e kanë lutë atjetrin kështu. Po, ato karaktere që luajmë nga Shqipëria në Sinxhjer. Në rregull, po kam bua, unë mendoj që me tekstet kam bua shumë hajgore. Ke gabim, ke po aty ashtu. Jo. Do të thonë sa na gashtim me lutat të bosha, me bë me fol me Gjirokastrit, thotë ne Gjirokastrit vetë na dini keq. Me fol me Ilushnjar, në Ilushnjar vetë na çikni keq. Sa